Pano Ruçi, babai i Denis Ruçit, një prej viktimave të aksidentit hekurudhor të Tempit 3 vite më parë, ka reaguar pas vendimit për shtyrjen e zhvarrimit të trupit të birit në Greqi. Procesi ishte kërkuar prej tij dhe u miratua pas disa javësh grevë dhe proteste para parlamentit grek. Në një intervistë për televizionin ANT1, në emisionin Mirëmëngjes Greqi, ku ishte e pranishme edhe avokatja e familjarëve të viktimave, Meri Hadiokonstantinu, Ruçi foli për vonesat dhe vështirësitë procedurale. Sipas tij, vendimi për zhvarrimin u komunikua me vonesë, duke i lënë familjen pak kohë për ndërmarrë veprime të mëtejshme, ligjore dhe procedurale. Ruçi ka shprehur publikisht dyshime nëse trupi që ka varrosur është vërtet i të birit, si dhe ka kërkuar një riekspertim të plot, përfshirë analizat e ADN-s dhe hetime të detajuara mbi shkaqjet e vdekjes. Në të njëjtin emision, avokatja Meri Hadiokonstantinu kriti shqetësime lidhur me mënyrën si janë trajtuar trupat e viktimave pas aksidentit dhe kohën e gjatë që ka kaluar deri në kërkesat për zhvarrim. Ruçi ka hedhur dyshime nëse fëmia që varrosi është i tij dhe për shkaqjet e vdekjes, dhe i kërkoi riekspertim të detajuar që nga analiza e ADN-s e deri tek ato për shkaqjet e humbjes së jetës.